Dhe për të folur më gjerësisht për situatën Kosovë pas deklaratave të Vučićit, të cilat erdhën fakt pas një reagimi në Facebook të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, kam në Skype zotin Agim Nesho, diplomat. Zotin Nesho, mirëmbrëma, ju përshëndes. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, Mirela. Atëre, si ju duk deklarata i plan me 7 pika i Aleksandr Vučić? Në fakt, reagimi Vučić është në radhë parë në një projekt të gjërë që kanë sërbët për të marrë diçka nga gjitha i realitet historiki pa kontestushëm dhe mundësia për të dominuar Balkanin, por duke krijuar një moment të ri geopolitik dhe mundësisht të marrin në veriun e Kosovës, të cilën në mënyrë të vazhdueshme Mirela e quajnë si një konflikt të ngrirë. Dhe në këtë kuptim, her pasere, Vučić i kthehet këtij konflikti dhe me shkak ose pa shkak, sepse duhet bëjmë parantezë këtu që veprimtaria e qeverisë së Kosovës, autoriteteve dhe institucioneve kryesore janë në zbatim të kushtetutës së tyre. Por ky gjithmonë i shikon sikur janë provokime dhe nga ana tjetër me 7 propozime, të cilat po ti shikosh me ollësi, shumica e tyre janë refuzuar. Dhe si forcat policore, ashtu si dhe zgjedhjet në komunat e veriut Kosovës, janë refuzuar pikërisht nga autoritetet e Vučić, ata që manipulojnë këtë skenar.